Yo soy Siudie, neye miso, armuri edriru plo. Kemi andra shu, sfida din silu, po në jetën e duam shu. Jemi ne ata, dhe ti je si na, duam që ndryshimi të ketë vullën ton. Dëgjohet zëri jon, asnjë herë s'është von. Jemi vetë, ne ndritur armëria jon. Dëgjohet zëri jon, asnjë herë s'është von. Ane, të pona të përbojnë? Po, e kena pas shfaqen. Bashë mirë kena kalu. Këtë shkolla përna për me. E për mua për folën e kësh? Po, hajtë të borë, thuj jo. Si ke dhonë vend vetës, hajtë së po të kërgjë. Nga, njerës të manë menë për të mirë edhe për të kesë. Po, nëse në ketë s'kom bo. Pile... Tina ja kom kryu një shërbim, dhe kom qethë dhe kom bot famë shumë këtë shkollë. Edhe vetë jo, edhe në televizor bele këtë dalë, si qëllë si mirë. Po menoj me praktiku të aman që të punë, bile mi qethë dhe kolegë të këto. Po se rezeshte? Shumë mirë. Po kështë mujtë edhe jashtë me praktiku këtë zana, me jetu si një njëri normal. Qa ko mujtë në hajtë? Ande, shumë mirë. S'ki menet shumë gjatë këto. Edhe kur delsh, t'nimoj me hapë një salon për flekë. Po mëre, po bojnë salon, bile edhe kom janis me depilu njerëzë. Veç farë t'i thuj, taman që thore, berberhane. Po nejse, hajtë, qute, hajtë, shka, falimderit që kem nëm pa. Edhe thuj aty në shokve tu, që vetë sa dalën e jashtë. Një bëj garë jem të bu. Të falja, mos e shoqës tonë. Së dija jetë të falja, alam me të ajo. Kallëzëm që ki nevoj për nëjsa. Shime. Kësha? Jo mërë posë taj punë. Garant vota me kësht? Vonë pas kanë rri. Jo mërë si jena kështë zëna, si jenë vota. Me siguri që i ka kam përësit në esen, se gjithë të zorfa veç me posë dhinë. Qau ka të muna më bëty, përkon njëm të zorfa. Hajtë që anë, hajtë. Shumë jëmë kërështor me ditë, a? Hajtë, se si jenë për juve. Kreshnik? Une. E hombre. Ftesur paraqitjen polici. Kur gjatë ku mbalën ju? Gerta, Rineta, Fjolla, Gjenata, Anisa, Malsor, Eriona, Denis. Ftesur për beshur në shtri. Edhe Arjeta. Amon? Jo pa e ledzu një herë une, qka është? Ski që e ledzu në ti ku shkru në amni jam. Halo si ki 18. E dashur tri. E dashur tri nga. U form e të shprejhën e të ashtë o bal. Ftoni të mën një pjesë në festën e fund vitit, dhurata për një person obligative, që për një person obligative. Kusho kjo falë?
Koj di unë kësho kjo apështë e që ki klosës ja ka pru. Sikor do të bo fore na i kësh. Nuk bom fore kur kush me krej klasë. Shko këshur që ka pjo shumë tjerëve në klasë edhe arro që ki me shku në parti. Parti për vitin e ri. E përsa dhurata për një person obligative? Kjo dhe me thonë me thirën parti edhe me qëti me blidh dhuratë. Qka më mërvesh këto? Jo, vre, kjo shumë e kjartë si koncept, po do këtë. Po thot, jo, me konë dhurata materialisht që me vlefshme, po me konë diçka që për qërë dashni. Po i me atë mi e që shetë dhe në sanet. Ani me nëna i sanë. Për kanë? E ty as tërta? Jo. Linera? Co? Edhe Verona. Mungon. A ma muja e për kur të njëmë tani? Ska nevoj, vjen e merë vetë, pregoj që e ka tëne. Oke. Okay. Hej, unë pëmenoj që kjo është një fore aty në tortit figurativ. Në kanë prunë në eve ftesat, po qëllimi është me iftu qikat e klasës tënë në parti. Valla fort a rrugë edhe ty, a? Me siguri fore është. A kanë ambja u plinë na i dhurë, o ta na i sena. Unë s'kom bre naj person qatë që mi bledhë ratë. Nështë ta i kam ftu edhe këto të muzikës, mësë ngëtni. E? A të në rëndë situata. E, lale bre këto fore, po që në mësën e najsen? Heç nuk e di pse gjithë vesh mu në vingë si ftesa. Qarë ftese? Në pas kanë dërgu ftesë për parti për vitin e ri, do më thonë event, VIP. Apo, a? E pse neve nuk në kanë ftu? Pse a qaqë të rëndësishëm po ju duket vetja juve, a? Pa e po? Shanca nuk keni jo marrë dhe atje, a e dim përsa njëri rëndësishëm është. Apo, a? Po, bile edhe vitin e kalum kur në patën ftu, o sa dhurata, sa urimet. E, kush për organizën këto? A, më zdashtë ti me tregu. A të vimë dhe na? Ju konstruktin mas pari nuk e keni për me hi atë. Ho, Blerin zemër edhe ty të pas kam ftua, se ju thash fton e edhe Blerin në këtë vetë. Oj, me rohë, bre. Ani de? Se ju pas kam ftu edhe juve për hatër temin. Ej, një mem. Se ti se kënë këtëm. A din që a këtëri? Së është të më interesu. Tërga jelt. Teatri Faruk Begolli nga ka ftu me lujtë shfaqen tonë atje. Plus është me bileta. Për një ma? Dush mi thonë urime. Shumë mirë! Qështu shkollat lem pa u zhvillu, dikush bën shfaqe na asë për provim nuk kem drejt me bo shfaqe. Po, besa e din arsyem, se u anullu shfaqe e kalume. Me rëndësi kemi betë si qyqana. Dikush bën shfaqe e ka sukses, dikush zgudzon asë me përmend. Prap se prap dush mi thonë urime. Se di që shka pas nerva gjithë këto zarfa mi shumë e dorë. Së po thu që shka pas nerva mi thirë të në këta njerës. Unë nuk me marrë dhe dhe nëjë kushe e ftesën tëndë. Unë e kam. Po kjo është me emrin tëndë, edhe ashtu po do këtë që krejtje kanë. Aneve që nuk vene, hop në ka një dhuratë, se qëre këtë pëshon dhurata për një person obligativa. Po njejtë, na nëse shkujmë du të me hop nëjë kujtë një dhuratë. S'kemi kujtë. Qika, e kom një ide. E bëjmë një marveshje. Unë ju ble juve, ju mu. Se po thuj që s'na bë neve kërkush dhuratë veç me bu marveshje me ty, ja? Ane, që shdani? Djan, a e mblin antë në një tjetër dhurata? Ty e mblin mu në ty? Po, më rabon. Okej, unë po du... Nuk po dan. Letë është surprizër, gjerë. Ane. Për një me e vota, ha? Jo, bre, veç, letë ma blin kjo mu një dhurata, një unë e harraj kësaj. Mire, ki. A gjerë, a po dan edhe me mu me bo që atë marveshje? Okej. Okay. Edhe me mu? Lerina, s'po du mja blin një dhurat, po s'po di qka. Vaj. Aso i do një blin? Nuk i dijet. Edhe kur ti blesh, blejna i sen t'bukë, që kur ta jep ajo për kry, mës me dhim. Ej, mës e dhim për i ka i kanë orë qëto ftesave? A i garë për përna i kushme. A mas ti i dhe shumë i mirë. A i kanë morë edhe drejtime tjera, a vëqna? Ka
Konga ka më u gjiru së të dy ditë. Okej, okay, edhe unë jam gati për klip, veç më duhet me marrë dhe drita të Adonise dhe ketë okej. Okay. Veç duhet me menu na i farë në gjarja, vetëm s'ka me konë diçka ekstra me fustana me dziza e kështë. Ka më në puna, ka më konë diçka e tjeshtë dhe artistike. Që është të qyshje në na? Ne isë se po vjen i ra, në drotë e mënë se s'po këm qef me full në shtësojna. Falit. A po shko një partë, jo? Që të të zarë, fa, Po thu që s'esh nëj fora? I shko në fora shumë pa lidhje. Ja, po shko një? Se po pyllë për dërata? Jo, po jem ku njerë me një partë, këm pritë që vjen i ra, s'ka ardhë. E që ka ndryshon për ty aviona, jo? Sen, s'po lidhje njejtë, si kej tjertë. Meno që atë farë pune që të thash. Qëfar pune? Kur gjobe, që do mi bleti këtina? Se këti? Se kujt tjetër, dole mi bleti anaj sa në bashkë. Kujt për bleti? I deska. Po, dhe në urna? Veron, ku i ki marrë që atë nazë? Një djallë va ka ja. A po, po e di sa e ka vedhë në banes të une. Po, më ka ardhë pa lidhje me e pytë, ma si dhe ratë. Hmm. A të vjen pa lidhje me ma këthy? Pse me ta këthy? Kjo është ashe e mja, që ka më interesën mu e kujtë është konë ma herë. Veron, mësë ma zgatë. Aaaa, ti e ka adon me marrë këtu nazë me e ebë dhurat blerines për partin e fund vitit. Amo jo, lirë është dilë brejnë jo të tërë se këto, në këto japë. Qa japë më duhet, Veron? Mirë, pro, shetë ma. A je normal ti, nuk shite dhurata. Edhe, okej, okay, brende se i ka pëlqy blerines që atë shumë mja epi unë vetë si dhurat, s'ki nevoj te. Edhe këshyrë herë tjetër për kujt për mërë dhurata, mësë i kalëzë blerines. Kush u bo me më kalëzu mu prej kujt për mërë dhurata? Mu, personi që gjithë unë bjenë dërmen një blerë dhurata atjelve. Qëka dorë t'ja e fari shë këtë pudi? Që ta shqiu pas ka kujtu që duhet me ble dhurata. Ja pas kanë qitë ndërmend ftesat. E, që ka po mbleni me ti mu? Pse me t'bleon t'i dhurat? Po, am ki simpati. Jo, shko se ty ta blen ashtë ta blerina në një. Po, a. Jo, ja, po se to e qëfar zonë në cimin. I bjen bravo, Ljomi, arti kështu pas shfaqe mrava. Bravo, me prove, shumë bukur. Në gjoha fjarë shumë të mira. Po ti arti kujdezëm, nëse shfaqet edhe koncert të ki për jetë. Dora të vynë, kemi folë. Hmm, vajza, shkum? Hajde. Hajde, mërë që më A dhe mund të me arda? Po për ty për shkoj. Ku për shkoj na? Ma, qëka është ndodhë? Keni me shkumin që zuka me tone. Më vë më e fështë teksta? Po për ty e kom shkru, hajte se për të e kërëva me vërnu kompozitorin, hëtë. Së pëm besohet. Hej njerës, kom e bo një kong me klip. Për kong e për klip. Hajde, Qëka ndodhë? Së po di shkoj t'i ka. A mo krejt kjo këse? Me një gjizu një kong, sa mora vesh. Mirëdita, profesor. Mirëdita. Profesor. Po? E kom një kërkesë. A e të blerina? Dosh me këthy shfaqen. Me vazhdu me e bu. Puna shfaqe se e marrë fund. Nuk ka shfaqe, ma. E marrë a verë që ki fitu një rol në fjellë. Po. Suksese. Për në dire. Puna fort. Fort puna. Hajtë përqë. Profesor. A e të blerina? Ti e bu aktor. Mos na muhe dhe neve. Na krejt kemi andra. Ti ndimona me i zhvillu ato, mos na pengë.
Na nuk di me kontë përgjeqëm, edhe Verona atë gjest e ka bo prej ambicis, nuk e ka bo prej liksis. Njeri formohet nga mesimet, besatë nga dia e nga puna, por mëson nga gabimet e veta. E gabimet na mësojnë mu pozicionu drejtë. Me dasht profesionin, besa edhe kolegët mundemi me e dalë. Hajde, profesor, unë e kuptoj këtë sen mua smirte, për krejtve, se unë jëmë konë ma e dëmtu një këtë gjarje. Unë e di që për ty fjallët e mija nuk kanë shumë peshe dhe rëndësi. Jëmë thjesht një nëzonëse që lutja em nuk të prekë shumë. E di që është thjesht një kërkes prej një nëzonëse. Na jemi të e kry shkollën e mesme, kemi me fillu shumë shpejt me studime. Mos na e leni kujtim të keq. Me thonë, na kemi pas dëshirë me e bu një shfaqe, po se kem bu. Po me thonë, na e kena bu qa shfaqe. T'lutëm, profesor. Hajde tash. Mëngjesi. Mëngjes. Më shoni librat. Profesor, hajlo nuk e kemi mësu krejt. Na vynë edhe një dy ditë, profesor. Rësht. A e keni mësu Leutën? Jo. Pak. Edhe pak. Jo. Pak. Edhe pak. Një vepër e tillë ka që madhe. Meriton të lexohet. Mësohet për mendsh. Besoje, e keni kuptu çka do të thot kur nuk funksiononi në grup? Kur e luftoni njëni tjetrin, e nuk e lejoni me zhvillu ambicjen e ti. Ju kujtohet kur e përjashtum blerinën për shfaqjes? Po, po, po. As njëri prej juve nuk i dolet në di. As njëri prej juve nuk tha, prof, blerina është pafajshme. Edhe ti Veron, me zisprite mu hedhë në rolin e saj. Por, Blerina vazhdoj, e kreu detyren. Blerina mu lutë me këty shfaqjen sot. Është një dëshirë e një vajzët vogël. Një vajzët e vogël që nuk ja donë të keqen as kujtë. E unë? Unë du me dëgju atë vajzë të vogël. Pra, po e këthejmë shfaqen. Yes. Po vazhdojmë me prova. Se cili prej juve e këthejt në rolin që e ka pas. Koncentrohuni. Blerina i këthejt në rolit vetë Julietës, pra. Profesor, unë le të vazhdojnë ma mirë Verona. Profesor, unë se meritoj. Atër merë në një veshjë t'ju e cila do një merë në rolin. Blerina e meriton, profesor, ajo. Jo, unë, profesor, se me përgatit për prova dhe nuk muj me këty. Ma mirë, unë e rriqë të edhe ju një mëj, qka t'ka nevoj.
Atëherë, Blerina rrin këtu si asistente e parë, ndërsa Verona thejtë si Juliet. Vazhdojmë. Hajde, formone rrethin. Formone rrethin. Koncentroni, koncentroni. Vazhdojmë. 3, 4, tash! Jo, sona. Qëra, krej klasa këta në këta. Që kresha, që Denise? Përshë që ato? Qaj arte. Që në gjithë me të kitë serise. Pash. Unë ardhë t'ja kësha vleni ka poqë. Qa bje pra erisit një shalë? Bën? No, më shafo. Se mu i kushurt? Qre bre erisit, anë edhin që kena dalë për të. Jo, përse se din që kena dalë bashkë për të poet. Hej, s'ka bën i jo këtu? Qa, dollim i bletë të tesha. Për piknik kena dalë, për qa vja njeri këtu? A, po atë erisin alo? Jo, veç për dhjetë si si të është njoni edhe tjetëri. Hej, edhe jo këtu, ha? Jo, s'ka për ljëprisa. Do duk se dola me blej për vete. Apo, hajt, provo që ato të këshyrëm shpët rrën? E këm provo. He, me gjithë qef, ju këshëm prit, edhe ju këshëm dimu me pozgje, dhe po kena prova sonte. A s'keni marrë në partë, a? Vim, vim, të ke fundit i ikën provës. Okej, pra shifmi, kalën i bukur. O, bajt, do ndo këtë kuptum se jo marrë. Kërë, bajt, se edhe na edina që ato për vete cenara. Të në shpirta u lobe? Jo, te? Qe pa? A po dërnë me hëndër? Nuk jam mund. Ani, a ta boj mami një qaj? Pa, mo. Do një ku po shkëm? Në banjë, a mu i me shku? Po, normal që mu është më falë, po menova që pëdel prap. Oh! Oh! Të në gjohet surpriz! Oh, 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 oh! Doni, nga? Qa po lirë këtë? Toni... A pa shpik vetë besimi nuk hi sa so ki medin ta? Edhe po menen që bash kërkën tjetër nuk punësh me gjithë. Doni, as që jo me interesu mami me gjithë dikon tjetër, se nuk po me interesan kërkush tjetër. Doni, nga. Ti që farë burë jetë kisho me ditë. Të nditën metet u më shef në përbanes. Sa në shtratë, sa në balkën, sa mas dere, sa në dollapë. Ja, ja, ndollap, mos ja fut kocën ndollap, nuk jam shef. Doni, nuk kemi dashme të mërzit shpirt. Unë të kom thonë që edhe një herë nëse ky vjen këtu në dalvi banesës edhe kur nuk thënë amo. Ja, doni, të lutna mos thuaj ashtu. Shpirti mami, të lutna mos thuaj, mos e thuaj këtë fjalë. Doni ngom. Ta kisha ditë që vjen ti, s'kisha ardhur, s'kisha pengu. Nuk e kum ditë që vjen. Edhe a dinë që është kohë ka me folsi 2-3 ditë. Hajde doni mos mos shtiremi, kështu ti nuk je fëmijë. Edhe nuk po du me trajtu si fëmijë. As ma pak me trajtu si djali janë. Ti bën mirë mos me trajtu si as njënë. Pra ndaj edhe po të thëmë. Do në kjo armitësia jo nuk nga qënë kërkun. Kështë e vërdet, unë kom vendosë përfundimisht që me kalu jetën me nërën tonë dhe ti dush me kuptu këto herat avon, dush me kuptu doni këtë punë. E di, unë vërtet nuk jom sjellë shumë mirë me ty, as te nuk je sjellë heq mirë me mu. Edhe qka? Ku nda qënë kjo armisia jonë? Prandaj,
Unë jam që unë e ti me bo një marveshje. Ha? Qëpar marveshje? Unë e di që kjo është banesa jote. Edhe ki drejt plotësisht. As nuk e ka mendën me të pëmbu. Unë jam që me bo një marveshje, kur ti t'jesh këtu, unë më smartë. Hm? Qa po thonë? Doni, të ujdi qka? Ishtë lutna më mësë më thuj që kime dalë edhe s'kim këthy ma. Qka po bret me po? A për një me po mënën që kom uqfu me lëshu muzike edhe m'ja njës me këthy? Ujnume, ju të veqë nuk jeni. Nëse juve nuk ju ven mare për vetën e juj, pse kom i mordë më mare për juve? Pse? Që kjo është për ty? E qka është kjo? Është një pikturë murale që duhet me u realizu në qytet. Realisht këta të komunës edhe kanë financu edhe kanë gjithë vendin edhe gjithë shka është gati, po krejt që ka po kërkojmë është një realizator. Hmm? Edhe ty ta merë menja që mund është me mashtru mu me një projekt që mu pajtu une me ty, apo? Jo, shpët, jo, më se merë ashtu. Doni nuk menova ashtu. Thjesht u befasova ditë kur e pash pikturën e asaj vajzës që e kishe bën klasë edhe unë kam pas me kry vetë këtë punë. Po ta shu një këshill, po ta shoj pak edhe rrugën si kolegi e mi arë shumë, a? Po një të dhe ashtu që të mund ki po asa ndër me realizu një mural. Hmm? Ku po shka shpirt? Kom e shku me një parti. Në është fest e fund vitit. Edhe na jemi të ftuam. Rrini qatë. O te! Urna shpirt! Urna të? Jo, te, profa. Kjo është e jotja. Nuk ta kom marru në pone, ta kom gjithë. Merë. Edhe thuja soj në nëstem me mëzdje mo në shtrimet jogu se horë në pone. Nëse dëni marrë dhe në fest, hajtë në, nëse jo, festëni këto. Hej. Falimderit, ha? Shihëm. Shijem. Që tha? Më tha thuj nënës tem, mos ta shon ato ushtrimet e jogës ma se u bunëm horë. Ka problem, kur nuk shkoj ma? Vesh mos të mdel prej shpisë edhe mos me martë ka 2-3 net. A, s'pesa i qëndo. Sërinë, jemi gati? Jo, e janë japë për pare, gjithmonë mi hapë pararojës, gjithmonë. Sa ju, drejtë. Ju duvis pak më ndjahtë. Do të mi ju pa publiku, ashtu, ashtu, në atë pjesën. Ashtu, mirë shumë. Filo, drejtë, hajde. Merku të lutem, hajde largohemi. Këte i bëmë vopë edhe ndodhen kapuletet. Dhe po t'i ndeshim, si shvëtojmë shërrit. Se vopës gjakut në disin e i tërborë. Zdia ka me mujt na i hem hek i trim. E para me në me bo me harru tekstin, a? Zdi qka bëj? Dy fjalli i ki i edhe gjëto me harru. Hajt se as ty s'ki ma shumë. Po unë nuk i harruj. Hajt se ja u tregojon edhe nëse ja rani. Apo nalë një brez si një tulli u më koncentru. Zdi qysh bashkë të sëtë që nalët kjo guj. Nga një, unë e pe maj tekstin dorë tani kur kini nevoj, di qka unë një rigate. Ku, në vend se me shku në parti, na do të me majtë prova. Nështë a kryu, në shkojmë. Po qëfar, qësh është në zekë, dirin më në gjatë që të në monë.
Ani dhe duhet me mbajt prova tash vetë që keni pak rola? Parti, Veron. Kejt kanë me konë në parti. O, harone partin, s'ka parti për sonte. Vici pak, Drini. Qka ka atje? A jemi në prova apo në pazar? Na falë, prof. Kanë me të pashku në parti, o, prof. E, keni da shfaqje? Po, be, prof, po... Mirë dhe mirë, mundin e me shku. Kush donë me shku, letë shkon, po, letë arën shfaqjen. Po, qka folë, o, burë? Thash mos po thot në regullë shkoni. Po, që fartë, kësit e shef që jenë në shef me bo, di shka... Jo, ka regullë akto. Ane, kur për menaj, era të të pritë. Ani ata tuk nos, tuk cy, tuk nu. Jej! A fola diçka une! Delni këtu të gjithë resht! A ju thash që ci? Premjera është shumë shpejt. E di qa, delni të gjithë. Por, kujdes, mos pini alkohol. Në shta, vi edhe unë e ju vizitaj pak. A u mërën besh? Fajmë dirë, profesor. Prej nesër, dy motor prova këna me mbaj. Nolje? S'po vi, one. S'kam ftes. E pse i rrë dhe direktor? Ashtë me prezentu ty. Je s'po vi, asone. Pse amëra? Jo, për e me, shka, s'ka lidhje. Po hajde, bre, se parti, mu nuk e dorë se me takë qip ftesën. S'ka lidhje, s'me s'ka. Shka, shka dhe më rrë. Hajde, t'mija. Hajde, futu një branda, mu s'lefni. Hajde, futu një branda. S'narsin, këta tri janë. Kjo s'ka ftes. S'ka ftes. Foto. Hajde tash. Hajde, ka dani vu. Falënderit, falënderit shumë. Mi mirë jam. Sa i mirë ja. I kujtohet njerë kam qenë sa për djali zemër. Në ku pasë ndonë me njime një parti. O, sa më patë dhimë. Shumë bra. Ka dani, po, hajde. Kom emocione, ha? Sa me muje, hajde. Këtë që ata s'po vekan. Me sigurisë t'i kalë që profesori prej prova. Ne hajde bilet largu me mës t'na gjenë t'i britë të dira është. Përshëndetje, përshëndetje. Qfar atmosfera? Shumë e mirë. Për një twist again. Jo, ndash po valsojnë valc. Valc, ka kuptim para nxonësave. Ty që pëse donë edhe mujmë edhe një breakdance. Mëse po silëm në kry, që shdi. Silëm ma po në kry, po. Përshëndetje nxonësa si jeni. Urime, urime. E, urime. Si jeni. Shash e bolë mirë të papse. Jo, vesh përthu mësë për njët ketë që karë me nonë në partin. A i vis një brengë e ka, qysh me mujtë nonën e vetë me hek për ushtrimeve të jogës, veç e ka që e është i lumëtur. A, bo, kje se shumë mirë më ka bu, bashkë më ka qëtësu. A.
se. Ose bashkë duhet me hek dorë, hek i dorë, tash edhe në shpe. Për një me a? Po dhe? Fenomenal. Gjithë kjo sakrificë për i teje, po kjo është për një dhuratë. E me qenë se po sakrifikon që ka shumë. Mos rastësisht po mungon Unaza prapë. Nuk ka shansë. Këqyre. Sa përna është jurin krejt, po. Qa? Ska kur gjo? Ska dhe, ska. Po le, këtë ku me atë mëre? Shumë sens për po marrë ki. Ashtas jam romantiku me iman dyje, po... Dishka dilën. Ima... Se përna kështë qyrin krejte... Ska nevoj, këta ne pyta nena, mos... Ha? Miro, Doni, miro është, mos... Faleminderit që keni ardhë. Unë ashta nuk ju kom mundu shumë me dëftesa. Unë e kom pas nevoj me ju falenderu, që më keni pranu, edhe më keni bo me i kuptu shumë dosane. Unë e kom shkru edhe një letër, vetë, artist. Në shta nuk pritani me më dëgju pak. Njoja jonë ka ndodhë si nëzitje për dashnisë. E ketë ato që ndodhin si pasojë dashnisë, duhet më rujtë si kujtimet vlefshme. Une nuk po mujë mos mi ju kujtu juve, artistat vegjel. E kur po më kujtoni ju, po më kujtojtë edhe vetja, me qantë në shpinë, koridoreve të shkollës, jetë a jetë. E, si kur të kisha mujt me këty kohën e me jetu këtë andër. E, si kur edhe ju të ashtini edhe ju me ka zhvlerë. Kohën, njerëzit, momentet, si kur të adini sa e bukur është jeta juj. Sa të sinqerë të e ndjenjat që i keni për njëni tjetëri. Mos i mshefni ato për njëni tjetërit. Mos leni sen pa thonë se është koha e juve. Jetojeni. Jeni fëmijë të mirë. Vazhdoni me qenë njerëz të mirë. Se bota ka nevoj për njerëz të mirë, për artistat të mirë. Rruga nuk është e letë, po ju mos u dorëzoni. Ku do që jeni, çka do që bëni, bëni për të mirën tuaj e tjetrit. Bota ka nevoj për vepra të mira,
e ju mundi me i bo ato. Mundini me qenë heraj, mundini me dhe mu qu, edhe në sërdzoheni. Mundini me luftu edhe të keqen matë madhe. Mundini me shkëllqy. Ju mundini me ushqy gjdo shpirt. Mundini me ngrojt gjdo zemër. Se arsyja është dashnia. Pak, edhe on e vishë edhe pak vëmendje. Na këtu po mësojmë që senet e mira dhe senet të rëndësishme du me minda bashk. E une e kom një dëshirë që kësha pas qef me plëcu me njëherë. Na e kemi një file, e aty është një instrumental që ju keni mengu, e era ka me kënu. Stop.